Një 50 vjeçar ra në prangat e policisë si autori dyshuar i kultivimit të një sasie lëndë narkotike. Policia e Krujës identifikoi dhe goditi një ambient i cili ishte përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike në Thuan, për pasojë arrestoi shtetasin minicial EPK. Në ambientet që ushtruan kontrole nga policia dyshohet se 50 vjeçari kishte kultivuar një sasi lëndë narkotike e cila u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Policia nuk e specifikon në njoftimin e saj se për çfarë sasie bëhet fjalë, ndërsa shton se prokurorisë respektive i janë referuar disa materiale për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike, parashikuar kjo nga lejnë 284 kodit penal. Goditja e këtij ambienti vjen pas informacioneve të sigurara nga policia e Krujës në rrugë operative. 50 vjeçari i vendosur në pranga do merret në pyetje për të kuptuar nëse ushtronte këtë aktivitet i vetëm apo nëse ka persona të tjerë të përfshirë në këtë çështje.